është Shëngjin. Ku është ky vend jove? Kemi qenë këtu. Kemi qenë këtu. Me sa basë që jemi ndajt. Nuk e di. Po, duhet me mësu për gjithë vende, duhet me mësu për gjithë qytetet e Tiranës. Qo Shqipëri, sa frikë kam, tu është Tirana, e di që këtu është Librazhë, di. Po, e Berati, e Kamza, shtet, jo, është qytet, po. Pja kena në video, mërë. Në si se keni pa dhe në titur, sot kena me bë një sfid. Qa sfidë do bëjmë në njës na ilumina? Iluminati. Në ndryqo. Okej, sot kena me bo sfidë më të bukur në bëllët e vend. Jemi ne, jemi ne. Po, normale që gjdo sfida jo në është me e bukur në bëllët, i bëjmë qefin vetës. Nuk jam i sigur që e dini këtë website, po sot kena me bo i sfidë. Gjej vëndin, fito... 2000 lek sa për i suflaqe. Fiton... 10 euro se... Nuk e di sa lek i bin. Ore njës, për lejëmër geografi në burë. T'ju tërgoj gjithë dhe se qa është kjo website. Kjo website është i lidhur me Google Maps-in. Do e zgjedhim si opcion që të në nëzjerë vetëm vëndet të Shqipëris. Edhe rastësisht do në nëzjerë i një vënd. Jemi në një lagje në Elbasan, me në lagje në Kukës. Pra mund të bjerë në gjdo vënd të Shqipëris edhe ne... Ups, ra tërmet. Tërmet, tërmet! Ne duhet ta gjejmë. Të imaginu të dali këtu të lagje janë. Po bro, imaginu të në dali të lagje, ne mos të gjejmë. Sa i mefsht mund t'jesh? I qim t'ik të shogu. Po parë se me vazhdu me sfidën. E di një veqë të bani ju. Me iste 2 mars, kanali jonë ka ditë lindje. Dhe donim shumë që ta qonim 100.000 subscribers. Para se të vend të kanali 2 vjeqë, pra para se të vind të ditë lindja që ka me iste 2 mars. Shu që i rrutemi shumë. Në qose i një tri, në qose nuk në keni pas i erë. Por njës ku je mu burë? Shif, ne rrim 2 orë për të bërë rekord videon, 5 orë për të editu, 1 orë për të bërë thumbnailin, ne o dhe mi ka shumë edhe ju, për gjysëm sekondi mund të shtypni dhe të bëni subscribe-in dhe like-on. Bëni subscribe se është falës! Bëni sa më shumë like dhe sa më shumë subscribe-in dhe imë sa më shpiti 100.000, edhe li të vazhdojmë. Me sfidën! Sfidën! E gjitha, Albania! E gjitha Shqiprin! Start game, okej? Okej. Janë në Shqipëri. Na e goca pa ja shpjegoj dhe ju lojën dhe i herë edhe remisit si që shifni. Na ka futur loja në një hartë. Ne futemi këtu, afrohemi të Shqipëria dhe duhet me e gjetë vëndin së ku është. Që nga nisi shëtitore, duket si kur është vënd bregdetar? Që në gjatë jemi. A në gjatë si vënd bregdetar, anë, anë? A në gjatë të ty atje. Ku? Në të ku. U plak në gjatë si vënd bregdetar, për zotin. Mua rruta. Je shumë djali mirë. Ata të Google Maps-it kështë di Shqipë. Nuk ma merë të mëndja se ku është. Asumë. Nuk ma merë të mëndja. Gjitëm Poradecin është këtu, me afrë me liqenin e Poradecit, sepse duke që nga këtu më duke si kur është liqen, eshe? Po që unë them që është, ku ka në i shëtitore këtu? Jo, në jemi. Unë e vendosa këtu, gati? E vendosa këtu, ha? Shpresojmë që ta kemi gjetë vëndin, sepse... Kështu po kjo? Ges? Sa largë? 3.7 km. E kam gjetë. Artioli sa po fitoj 10 euro. Dore të rokit me legend. Tani e këti. Tani e këti. O plak. O plak, duke më përsh në Tiranë. Qa është a i këllamoni aty? O plak, targat e makinave. Jo, plak, mos ashtu o burt. Po i kanë fshetë targat, rejsi. Nuk e di. A pyshin këtë këmë. O plak, pyte e jera të kalimtarin e rrugë. Pyte kalimtarin. Ua gjaj, që është ty gjaja me të datë makinën, qarë në qofse i gjeni dhe ju këtë vënde, komentoni sepse në qofse i gjeni jeni të papar, do më thënë, do ja u bëjt direkt komentin zemër. Pse në duket ka që vëndi parë? Gjo si një akri balati. Për zotin në plëk. O teta, që thot ajo? Artikuj. Artikuj rëma qëpësi. Qa? O është mberat në duket, arë. A thu është mberat? Po pëse thuti? Ku është Berati? Dilash, ullu 4! Ullu 4! X dhe apus 4, prej që du në gjeti gjerë. Okej, qovima dhe gjerë Renisi. Renisi po studion mirë, po i kujtojnë të gjithë mësimet e geografis, po i kujtojnë gjithë mësimet që ka marë në shkollë për geografin. Që të bua, po, ishe të mërë geografin në du legend. Ullu 4, thash, ullu 4 dhe mos më hajde pa prind nesër. E vëp! Shtype ges? 1.9 km larg e ka gjetë Renisi. Ku është ajo që duhet jetë? Vend malor. Kemi qenë këtu. Kse? Kemi qenë këtu. Me sa basë që jemi ndajt. Nuk e di. E do me pa komplet Tiranën për i dajti. E kam serëzi që jemi ndajt, jam i sigur. Duke që e pashtë e cilë. Jam shumë i sigur. A e shë komplet Tiranën nërën. Për i dajti, shë komplet Tiranën anë që. Për i dajti, duos si e kam gjetë.
O si e gjeta, komplet Tirana, ja ku është plaza. E pas kena kalu komplet malin, ne. Plaza, që janë veç vendet njëta, kështu. Mos fol. Që një ofim. Ku është ky vend, ju bë? Shkodër. Më vërtet? Po. Është ura e Bunës, që. Nuk është se bëm me ile, morëm ndihmën e publikut, në fakt. Ura e Bunës, Shkodër. Mu aty. 572 metra. Ua! Super ofër! Së staj që shkon në Durrës, a ku shkon? Jo, mërë burë, shu si është kjo? Ua! Ui, si ku e kam pa? Da, pyt, pyt! Prit sa më gjere e kalim të rrugës! O plak, shumë Ardeno! Ardeno! Kam pa plak! Qa thot, mërë plak? A mërë burë, ku është? Fikë se dhe e fut kat! Ha, fut jo! Së për vogloj, a shëf që janë zonat jesh ile këtë të noja? Ku është Tirana? Me Elbasani, oke, në. Vap. A ty e vendose? Kukës. Në Has. Në Kukës, 114 km larg. Quna e goca Renisi nuk fitoj gjë këtër, vetëm unë kam fitu 20 euro, dhe tani Renisi ka fitu 10 euro, edhe pse unë bëra qik me ile. Jo, mërë se zyshte ile. Êshtë Shëngjin? E gjeta! Quna nuk e di se si e gjeta, ja po jetim qik në lagje, me të parën për ju them. Si e gjeta më nuna, e? Eh? Pice, do të ketë restorant Adriatiku. Që nga Ndurës? 5.5. 5.5. Durrës. Ata, le di që dhe e të janë. O Tiranë në Durrës. Mendova në fillim që ishte Shëngjini se a shumë duk vëndi. Plus që, o zëti madhe, dhe a i, më duke që është një resort Adriatik atje, pra ndaj. Oke, okay, Renisi e ka tani. Që më bimë vështia e... Prit, që thot? Gani homë om qani. Ku kam telefon? Jo, ja. Holy moly, prit! E kam pa! E di, shi ka... mali dajtit! Ua, sa të trash jemi, sa di unë... Jo, jo, unë nuk e pranoj e për vete, le. Jo, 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 shta e të vele, si të regalë. Nuk e sigur kam qenë, mërë, bu, re, cet, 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 what the fuck, së është ashtu vendi, bu. Orë, kishe mal dajti, a nuk e pe mal në dajtit. Cet, cet, se duket bosh aty. Është më po gradec prapërën. Ska shansë. Po, mendoj që është më po gradec prapër, që una nuk e di pse... Lejër, se dhe... Higher. Tani, këtu ishte shëtitore, në që ishte shëtitore, këtu për jafusim të. Jo, plek, për duhet shif se ka pjesë malore. A të thash, oren? E gjeta unë ato, a të thash, shumë afrishe. A të thash, ishte këtu. Prap, të i njëti vënd jena, quna edhe pse jemi qik me kilometra largë. Ka kalu makina, këte më në plek. O plek, thjesht s'ka si gjo këtu, as si gjo që mund thush, o plek. A të dhe lëbasa. Aren? Pra, intuita ime na qon, ku na qon, ku na qon? Në Elbasan. Na qon mu këtu. km pra e fitova, kam fitu 30 euro dheri të ashire, njëzje ka fitu vetëm 20 euro. Në qofë si ju ka pëllë kjo video, bori sa më shumë like, sa më shumë subscribe dhe shihëme. Video tjetër!